Manteli magjik. Një herë një kohë, në mbretërinë e Zadolor, mbretëresha na lindi një princ shumë të bukur. E gjithë mbretëria u gëzua shumë. Shpejt erdhi dita e pagëzimit të princit të ri. Por kur festimet ishin në kulmin e tyre, një vizitor i papritur i trëmbi të gjithë. Aty u shfaq papritur një grua e moshuar, Igaela, e cila duke qëndruar në maj të gishtave, e puthi princin e vogël 3 herë. Igaela bekoi princin dhe i tha mbretit që ai duhej të quhej Dolor. Befas, ajo pa një shenjë në këmbën e princit. Igaela i tha mbretit se shenja mbi këmbë ishte një shenjë mallkimi. Kjo gjë mbretin dhe mbretëreshën i la të shqetësuar shumë. Mbreti im, nëse Igaela ka të drejtë dhe djali ynë është i mallkuar dhe me probleme, çfarë do të bëhet me këmbët e tij? Edhe nëse kjo është e vërtetë, djali ynë do ketë aftësi të tjera më të mëdha, të cilat do t'i lënë hije defektet e tij. Ky ka qenë gjithmonë ligji i natyrës. E ndërsa princi rritej, shqetësimi i prindërve për parashikimin e Igaelës doli të ishte i vërtetë. Princi Dolor në vend që të ecte, zvarritej, rrëzohej dhe rrokullisej. Për mbretin dhe mbretëreshën ishte dhimbje dhe vuajtje ta shikonin kështu djalin e tyre. Dolori na kishte një xhaxha të lig, i cili lakmonte fronin. Kështu, pas vdekjes së mbretit dhe mbretëreshës, xhaxha i lig thuri një plan djallëzor. Dhe për të arritur tek froni, ai vendosi ta mashtroi princin Dolor. Dolor, mbreti duhet jetë një burr i fortë në mënyrë që ai të mund të përballet me të gjitha sulmet e pushtuesve që të mbrojnë mbretërinë e tij. Mendon ti se do jesh në gjendje ta bësh një gjë të tillë? Mendon ti se do jesh një mbret i gëzuar, njësoj si babai yt? Fjalët e tij depërtuan në mendjen e princit. Xhaxha i lig nuk linte çast pa ja përsëritur këto fjalë, dhe në mendjen e princit zëmërmir shumë shpejt filluan të lindin dyshime për aftësitë e tij dhe të ardhmen e mbretërisë. E kuptoj shqetësimin tuaj, Xhaxha. Atëherë, çfarë më këshillon? Pak larg nga këtu është një fshat i bukur. Ti mund të jetosh atje derisa të bësh një djalë i fortë. Për çdo gjë do kujdesem unë. Një infermiere do të shoqëroj gjithmonë. Si të thuash ti, Xhaxha. Atëherë po largohem nga pallati. Po, ç'do të bëhet me mbretrin ton? Mas u shqetësoj, dashur. Unë dhe kushëriri do të kujdesemi shumë për mbretërin tonë. Njësoj si baba ytë. Kështu që princi Dolor me infermieren e tij shkoi të jetonte në një fshat të largët, i cili ishte përtej maleve. Princi mori me vete shumë libra dhe lloj-lloj lodrash, por përsëri princi ndihej i vetmuar, pasi nuk kishte askënd me të cilin mund të luante. Të dashur jelës të mbretërisë tonë, princin e kemi dërguar që të rritet edhe të forcohet në kujtesin e duhur. Edhe një ditë, princi ynë i dashur do kthehet përsëri për tu dhe hiqur mbretërinë. Po ashtu. Princi Dolor në fshatin e largët i kalonte ditët dhe netët vetëm me infermieren e tij, duke shpresuar të mbaronte ndonjëherë ky kalvar. Infermieria e princ Dolorit e kalonte kohën duke i mësuar të lexonte dhe të shkruante. Shpejt princi filloi të lexonte vetë librat që kishte me vete. Ai lexoi për vende të mahnitshme dhe ëndronte të shkonte atje. Oh, sa të doja që të udhëtoja, edhe të shija vetë me sytë e mi të gjitha këto vënde. Tek sa po fliste, dëgjoj pas ti një zhurmë të letë. Kur ktheu kokën, pa që ishte plaka e ëmbël Igaela, e cila kishte veshur një fustan të bukur e të ndritshëm.
I dashur princ, unë jam fata jote dhe kam ardhur të të tregoj rrugën që ka përcaktuar fati yt. Të gjitha ëndrat, edhe ambicet e mia janë thjesht mendime të bukura, sepse unë kam shumë frikë. E kam provuar fata ime, e kam provuar. Po, Dolor, vetëm unë mund t'ju ndihmoj. Kjo është arsye që kam ardhur me një dhuratë shumë të veçantë. Ja, është kjo. Çfarë është kjo fata ime? Ky është një mantel udhëtimi. Thjesht thoni, abrakadabra, dam-dam. Dhe do t'ju çoj kudo që dëshironi të shkoni. Mos harroni, abrakadabra. Dhe do ktheheni përsëri. Merreni, sepse unë duhet të largohem. Do të të vizitoj përsëri. Princi pa mantelin që umblodh vetë në një top. Ai e mori dhe e futi në sirtarin e tij të lodrave. Zemra e princi Dolor u ngazëllye nga ato që i kishte thënë fata për mantelin. Ditët në vijim, princ Dolori e mbajti mantelin të fshehur në sirtar. Ai e shite dhe shpresonte që ky të ishte vërtet një mantel magjik. Fata ime flet për lumturinë time. Duhet ta provoj mantelin. Mos harroni fjalet e mia, princ. Mposhteni frikën tuaj dhe do të keni sukses dhe lavdi gjithashtu. Ju nuk mund të ecni, të vraponi ose të luani, por do jeni në gjendje të fluturoni. Përdore mantelin. Dhe princi vendosi të provonte mantelin. Dhe në qas u shpalos nga dal dhe vetë vetiu u shtri në dysheme si një qilim. Princi teksa e shikonte, syt i shkëlqenin nga habia. Pastaj dhe pse me ngurim, vendosi ta provoj. Çfarë më tha fata ime për të fluturuar? O, po! Abrakadabra, dam-dam! Sa po princi mbaroj së thëni fjalët magjike, manteli filloj të ngrije nga dal. Gjithë një e më lartë, pastaj a i fluturoj nga dritarja lartë e më lartë në qijel. Ndërsa poshtë, shtriheshin fushat e blerta. Ishte muzk kur princi mori mantelin e tij magjik dhe bëri fluturimin e parë. Ndërkohë ra nata dhe sa më lart ngjitej në qiellin blu të errët me yje të panumërta, era frynte edhe më e ftohtë. Dhe princi filloi të dridhej nga të ftohti. Un duhet të kthehem tani. Oh, Zot, po të cilat ishtë fjallet për të këthyrë? Kadabra, këthu? Me gjithë se nuk ishte i sigurt, po sa princi Dolor tha këto fjallë, manteli mori rrugën e këthimit. U fut në kull, qëndroj mbi krevat dhe ishte ende mbi mantel kur befas u hap dera. Ora e darkës, princ, më dukeni i bukur dhe i gëzuar. Më pëlqeni, tani hani darkën dhe flini qetë. Princi e hëngri darkën me njëherë, por gjumi nuk mund të azin të kaqlet. A i vazhdon të ishte i ngazëllyer duke menduar se ku mund të fluturon të nesër. Dhe të nesërmen, princi Dolor i bëri mësimet e mëngjezit me shumë kënajsi, dhe sa po mbeti vetëm, nëzori mantelin dhe e veshi. Abrakadabra, dam-dam! Manteli me komandën e ti fluturoi mbi malet e larta të vëndit. Asa do doja të kisha syse magjike tani, do të më ndihmonin që ti shihe nga afër këto vënde kaq të bukura. Sa po kishte thënë dëshirën, një pal syze magjike ja mbuluan sytë e ti. Dhe i filloj t'i shite gjërat aq afër, sa tukej sikur mund t'i prekte ato. Me ndihmën e syzeve magjike, princi Dolor mund të shihte çdo fije bari, çdo syth dhe lulet vogël. Ndërsa kur pa një tuf zoqës që po fluturonin, shkoj me syre dhe filloj të bënd të garë me ta. Juhu! Kjo është ka qarkëtuese! I lumturuar nga liria e ti e sa po gjetur, princi nga dal filloj të ndjej të ftohtë.
sa të doja të kishte një batanie tani për të ngrohur. Një batanie e cila u shfaq me magji, e rrethoi dhe e ngrohu atë. Por sa po ngro, ai ndjeu se kishte shumë uri. Sa i uritur që jam, sikur të kisha diçka për të ngrënë tani. Dhe ashtu si syzet dhe batania, edhe pjatat e preferuara të princit u shfaqën me njëherë para ti. Pasi hëngri ushqimin e shishëm, princi dolor ratë flinte mbi mantel. Princin e zgjoj uj, i cili lagu dorën e ti. Tani që u zgjua, princi vazhdoj të fluturonte. Ai po fluturonte mbi një vënd i cili ishte plot me lumenjë të bukur, kafsh, pemë, madje edhe një ujvar. Oh, sa të doja që gjithë shkata të gjoja më mirë. Dhe pikërisht atëherë, fata i dërgoj disa vesh argjëndi që i përshtateshin veshve të ti. Kështu që ai mund të dëgjonte gjithë shka që shikonte. Me mantelin e ti fluturues, ai ul pak më poshtë, kur pa një vajzë të re e të bukur të quajtur Lilbi, duke vrapuar në përfush, sepse po e ndiqte një ujk. Princin vjeu keqardhje për vajzën. Ujku ka për të arritur shumë shpejt. Më duhet që të bëj diçka për ta ndihmuar atë vajzë. Po për këtë më duhet që të zbresë nga manteli. Pa u menduar gjatë, princi dolor u hodh poshtë dhe filloi të vraponte. Në fillim ngadalë, ngadalë, por më pas filloi të vrapoi me shumë shpejtësi. Ndërsa ju afrua ujkut, taf, ujku u zhduk me magji. Oh, fata ime, po qëndroj në këmbët e mia. Po, princi dolor, mos haro, se ju kisha thënë, nëse mposh një frikën tuaj, do të jeni i lavdishëm. Ky është ligji dhe dhurata e natyrës për të gjithë ata që i besojnë. Fata e qeshur u largua, ndërsa princi dhe vajza Lilbi u bën miq. Një javë më vonë, ju jeni princi trashëgimtar i ligjshëm i fronit, dua të them mbret i dashur. Xhaxha i ligë duk është më, prandaj ju duhet të shkoni në mbretërinë tuaj shpejt, për para se dikush tjetër t'ju ulet në fron. Dhe duke dëgjuar infermieren, princi mori një vendim. Faleminderit, do përpiqem që të arrij sa më shpejt. Atë nat, princi nxori mantelin dhe tha: i dashur mantel, e lutem më qo me një herë në mbretërinë time. Manteli e kuptoi dhe po atë nat e qoj princin e ri në mbretërinë e ti të Ezadolorit. Tek sa arritë në mbretëri, një larask shumë gjyrshe me shkëlqim, erdi pranë dhe filloi t'i fliste princit. Mirë se vini, mbretërimi dashur, më ndiqni mua dhe do t'ju tregoj gjithçka rreth mbretërisë suaj. Laraska i tregoi Dolorit pallatin e ti. Dhe më pas i tregoj fronin. Ai pa ministrat tek diskutonin se kush do të ulej në fron tani. Sipas këshillës së infermieres, princ Dolori zbriti para njerëzve të tij dhe të gjithë u shtangën. Populli im, un jam princi Dolor, mbreti juaj dhe trashëgimtar i lishëm i këtij froni. Teksa pan princin dhe shenjën në këmbën e tij, ministrat besnik e njohën. Por ende kishin dyshime. Pikërisht në atë çast, princi Dolor pa pushtuesit që sulmuan mbretërinë e tij, të cilët kishin marrë vesh vdekjen e xhaxhait dhe tani donin t'i rrëmbenin fronin. Princi me mantelin e tij magjik dhe me trimëri i mundi armiqt. Pasi të gjithë u bindën, njerëzit filluan të festonin ardhjen e mbretit. Dhe kështu, princi Dolor u bë mbreti Dolor. Ai mbretëroi me mençuri dhe gjatë gjithë jetës e mbrojti popullin e tij nga çdo gjë. Kështu, ai u bë i njohur si mbreti i popullit. Për këtë e ndihmoi edhe infermieri e tij, të cilën e bëri kryeministre. Për sa i përket Lilbis, ata shpejt u bën një çift i dashuruar.